Meta dhe Rama ndezin betejën për Cakajn, presidenti thotë se Ministria e Jashtme s'është autoshkollë, përgjigjet Rama, vendimin e presidentit do ta shqyrtojë gjykata kushtetuese e re. Studentët ngujohen fakultete edhe në fundjavë, policia private si lejon të marrin ushqime nga jashtë, nisin edhe përplasjet. Tenori Sajmir Pirgu rrëfehet për ngjitjen në Itali si emigrant, shkoi me kursimet e familjes, punoi si kuzhinier, pavaroti i tregoi si të ngrihet në skenë, por të jetë edhe modest në të njëjtën kohë. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin. Ora News do të vjojë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Refuzimi i emrit të Gen Cakajt si ministër i jashtëm ka sjellë tensione të forta mes presidentit dhe kryeministrit. Kreu i shtetit Ilir Meta shpreh se Ministria e Jashtme nuk mund të trajtohet si autoshkollë me qëllim ndryshimin e kufive të Ballkanit. Nga ana e tij, Edi Rama e konsideron refuzimin një akt antikushtetues. Presidenti Ilir Meta dhe kryeministri Edi Rama jo vetëm që nuk e ndalin, por e kanë ashpërsuar gjuhën e tyre që nga dita kur kreu i shtetit refuzoi të dekretojë Gen Cakajn në postin e ministrit i jashtëm. Si përgjigje ndaj deklaratave të kryeministrit, në emisionin Zonë e Lirë, presidenti Meta zgjodhi një reagim mëngjesin e së shtunës në Facebook, duke thënë se Ministria e Jashtme nuk mund të jetë autoshkollë për ndryshimin e kufive, duke lënë të kuptohet se Rama po tenton një gjë të tillë. Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme jo autoshkollë ku usta i madh kërkon të mësoj gjeniun të ndryshoj kufit e Ballkanit perëndimor. PS, kapacitetet e jashtëzakonshme në politikën e jashtme. Shqipëria, faktor paqe e stabiliteti në rajon. Shqipëria do të ketë një leadership të besueshëm në kryesimin e OSBE-s. Shqipëria e para. Rama, që me sa duket do të merret gjithmonë më pak me reagimin për këtë çështje, zgjodhi Twitterin për të paralajmëruar presidentin e Republikës se zgjidhjen do ta jap gjykata kushtetuese, duke haruar ndoshta se kjo gjykatë është inekzistente dhe vetëm me një antar nga 9 që duhet të jenë gjithsej. Mos prisi të merre më me një pegmarrës të kushtetutës në zyrën e presidentit, i cili është katandisur në çizme rezerve doktoreshës së shkencave. Gjykata e kushtetuese do të jap fund kësaj maskarade, ndërsa vëmendja jon do të jetë gjitha tek njerëzit e zero tek çizmet. Presidenti i Republikës paralajmëroi një ditë më parë nismën për ngritjen e një komisioni hetimor për mënyrën se si kandidati për ministër të jashtëm ka marrë certifikatën e sigurisë. DSIK reagoi më pas duke thënë se certifikata është lëshuar konform ligjit. Tashmë janë krerët e komuniteteve fetare që po reagojnë ndaj sjelljes së politikanëve në marshimin e përvitshëm të paqes. Në Elbasan, deputetët dhe përfaqësuesit e partive janë shpallur të padëshiruar. Të rinjt dhe përfaqësues të besimeve u kanë bërë thirrje që të jenë më të përgjegjshëm dhe të punojnë për vendin. Marshimi tradicional i paqes në Elbasan bëri bashk përfaqësuesit e komuniteteve fetare. Ndryshe nga vitet e tjera, ata përjashtuan politikanët e të gjitha partive nga pjesëmarrja në ceremoni, duke i bërë ata përgjegjës për situatën që po kalon vendi. Dërsa sot po kremtojmë atë që na bashkon si besimet e ndryshme, sepse të gjithë jemi për paqe. Ta vlerësojnë punën e tyre politikanët, jo thjesht si profesion, por si një mision, se një shërbim për popullin. Ne shpresojmë se nëpërmjet këtij sensibilizimi, zëri ynë ke barite shqiptar do të dëgohet më së miri dhe shpresojmë që ky zë të merret shumë seriozisht. Mesazhi ynë këtë vit është për politikanët. Urojmë që të dëgjohet. Mesazhi është që të jenë më të kujdesshëm me misionin e tyre që kanë, të cilin kështu e konsiderojmë. Me thirrjen "Shërbeni me përkushtime ndershmëri", marshimi vijoi në rrugët e qytetit. Prej 3 ditësh studentët e kanë përshkallëzuar protestën e tyre duke u ngujuar në Fakultetin e Ekonomisë, Juridikut dhe atë të Arkitekturës. Edhe pse në numër më të ulët, ata po rezistojnë, madje edhe duke u konfliktuar fizikisht me rojet private të këtyre fakulteteve. Studentë fakulteteve të ekonomisë, juridikut, arkitekturës dhe inxhinierisë së ndërtimit vijojnë të qëndrojnë të ngujuar në godinat e fakulteteve të tyre.
Mëngjesin së shtunës, studentë e Fakultetit të Ekonomisë u përplasën fizikisht me rojë të sigurisë private, pasi këta të fundit kyçënderën kryesore të godinës, duke mos i lënë të dalin jashtë apo që të tjerët të futen brenda. Nxjerrin pretekstin që nuk do lejohet as edhe njëri të futet. Kemi marrë urdhra nga lart që dera do qëndrojnë mbyllur. Juve vazhdoni ngujimin siç e keni vazhduar, por shokët tuaj nuk do lejohen të futen. Siç e shihni në këtë pamje, studentët janë furnizuar me ushqime nëpërmjet kanxhillave nga studentët që ndodheshin jashtë. Ndërsa studentët juridiku që kaluan natën në fakultet vijojnë të mbeten besnik ngujimit deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Ne do të vazhdojmë të jemi të ngujuar, por aq kosa nuk marrim një përgjigje. Ka dhe nga ata studentë që po mbështesin bojkotin duke qëndruar në shtëpitë të tyre në përrethje, por ata që vijojnë të protestojnë fizikisht kanë dhe një thirrje për ta. Të vinë ta mbështesin të gjithë sepse këtu po luftojmë për të drejtat e të gjithëve, dhe mos të linin vetëm 100 persona që luftojnë duke rrezikuar dhe jetën tonë në kthjetrat e policisë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kërkuar kryeministrit Edi Rama që të ndryshojë kurs. Ndryshe, tha ai, vendi po shkon drejt konfliktit civil. Deklaratat e Bashës lidhen kryesisht me zhvillimet politike dhe sociale të kohëve të fundit, ndalur veçanërisht me protestën e studentëve dhe ndërhyrjen e policisë për të mos i lejuar ato. Lulzim Basha foli në emër të popullit, ndërsa paralajmëroi se sjellja e qeverisë po prodhon një konflikt civil në vend. Në një dalje për mediat, Basha tha se qeveria ka rënë, ndërsa e cilësoi të papranueshme ndërhyrjen e policisë për të mos lejuar protestën e studentëve në universitete, ai kërkoi prokurorisë të nisë hetimet. Ndal menjëherë represionin ndaj studentëve të ngujuar në protestën e tyre të ligjshme në ambientet universitare. Ndal me njëherë dhunën psiqike dhe fizike ndaj tyre. Jepi fund bllokimit të futjes ushqimeve dhe ujit në ambientet universitare ku po zhvillohet një protestë dinjitoze europiane. Çdo shtyrje më teshme në këtë drejtim do të shtyjë vendin drejt një konflikti civil me pasoja të paparashikueshme. Krahas drejtimit protestave dhe nxitjes revoltës popullore për largimin e qeverisë, Basha paralajmëroi se opozita do të zhvillojë edhe betejë brenda institucioneve për fshirë kuvendin. Betejë do të jetë totale në të gjitha dimensionet. Protesta do të na shohë ne në krah dhe në krye të gjitha grupimeve qytetare dhe kauzave të tyre, siç kemi bërë deri më sot. Në daljen për mediat, kreu demokrat akuzoi ashpër kompanitë private të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugëve. Ai tha se rreshtet e dëborës faktuan se koncesionet janë dhënë vetëm për të marrë para dhe jo për të shërbyer qytetarëve. Unë i bëj thirrje sot prokurorisë të nisë pas një vonesë hetimet se ku kanë shkuar lekët e taksapaguesve shqiptar që kanë përpirë këto kompani dhe të marrin përgjegjësi penale një për një drejtuesit, pronarët e këtyre kompanive dhe zyrtarët përkatës. Ndërsa për unazën e re, ai paralajmëroi se edhe tender i ri po manipulohet. LSI ka shpërsuar tonet kundër qeverisë. Në konventën e kësaj force politike, kryetarja Monika Kryemadhi bëri thirrje për bashkimin e të gjithë shqiptarëve kundër kësaj të keqe. Lëvizja socialiste për integrim u ka bërë thirrje shqiptarëve që të dalin në protestë kundër qeverisë për të mbrojtur të ardhmen e fëmijëve. Monika Kryemadhi me tone të ashpra në konventën kombëtare të LSI-s kërkoi bashkimin e qytetarëve për te solidaritetit politik për të luftuar kundër asaj që e quajti qeveri të rilindjes së krimit. Ne jemi një popull që dim të luftojmë. Kush ka tentuar ta shtypi, ta shfrytëzoj, mund të ketë qenë i fortë për momentin se ka qenë në numër, por fundi i tij ka qenë i frikshëm dhe i dhimbshëm. Kryemadhi madje kërkoi që LSI-ja të kthejë një lëvizje solidariteti kombëtar, direkt në mbështetje të protestës së studentëve të kryetarës. Emocionuan dhe ish zëvendësi ministren e arsimit Nora Malaj. Të gjithë i japim dorën demokratit socialisti, të krishterë dhe të mysliman, të bashkohemi të tërë për një kauzë, për kauzën e vendit tonë. Ne duhet luftojmë për jetën e fëmijëve tanë, të cilët duan të jenë krenar në vend e tyre. Në fund të konventës, LSI-ja miratoi dhe projekt rezolutën e cila konsiston në mbështetje dhe kontribut për procesin e integrimit të reformës në drejtësi, reformës zgjedhore. Gjithashtu në këtë rezolut, LSI-ja zotohet se kandidatët të cilët do të kandidojnë në zgjedhjet e ardhshme do të kalojnë më parë në një proces vetingu.
Deri në 17 janar, Prokuroria e Krimeve të Rënda do të vendosë për fatin e hetimeve për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, nëse do ta dërgojë në gjykim apo do të vendosë për pushimin e çështjes. Java që vjen do të jetë vendimtare për hetimet kur është i përfshirë ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Burimet e Ora News bëjnë me dije se prokurorët e çështjes do të mblidhen për të diskutuar mbi fatin e dosjes, pasi afati i fundit hetimor përfundon në 17 janar. Hetimet ndaj ish-ministrit nisën në tetor të vitit të kaluar, ndërsa Prokuroria e Krimeve të Rënda ka zgjatur disa herë fatin e hetimeve, pasi nuk ka mundur të sigurojë të gjitha provat që implikojnë Tahirin në trafikun e drogës me habilajt, ndërkohë që një javë më parë grupi i prokurorëve vendosën ndarjen e çështjes dhe dërgimin në gjyq për 9 pandehur, mes të cilëve dhe habilajt për 4 akuza. Aktualisht kanë mbetur në hetim 3 ish-drejtues të policisë dhe ish-ministri i Brendshëm, të cilët akuzohet se kanë qenë pjesë dhe kanë ndihmuar në trafikun ndërkombëtar të lëndës narkotike. Në 12 maj, gjykata e shkallës së parë për krime të rënda caktoi masën e sigurisë arrest shtëpie për Tahirin, vendimi i cili u prish nga gjykata apeli 2 javë më vonë. E njëjta gjë ndodhi edhe me bllokimin e pasaportës në muajin dhjetor të vitit të kaluar. Aktualisht Sajmir Tahiri po hetohet në gjendje të lirë. Ish-ministri i Brendshëm akuzohet se ka bashkëpunuar me grupin Abilaj për trafikun e lëndëve narkotike dhe shpërdorim detyre. Prokuroria akuzon dhe për korrupsion ish-ministrin, pasi ka përfituar dhurata nga Habilajt për shkak të ndihmës që ka dhënë. Pavarësisht akuzave, ish-ministri gjithmonë i ka mohuar ato, ndërsa prokuroria e Katanjas pak muaj më parë vendosi pushimin e hetimeve, pasi nuk gjeti prova për përfshirjen e Tahirit në trafikun e drogës. 5 ushtarakët e akuzuar mohojnë përfshirjen në skandalin e vjedhjes së armëve në bazën e Pashalimanit në Vlorë. 4 prej tyre janë vënë në pranga, ndërsa komandanti po hetohet në gjendje të lirë derisa të dalin përpara gjykatës. Skandali i grabitjes armëve në bazën detare ushtarake të Pashalimanit vijon të thellohet me zbulimin e detajeve të reja. Burimet besueshme thonë se nga baza ushtarake janë vjedhur 3 automatik dhe 3 granata, ndërkohë 4 nga 5 personat e vënë në akuzë për skandalin e vjedhjes janë arrestuar mbi bazë të ligjit ushtarak, ndërsa i 5-ti, që sipas burimeve është komandanti bazës, po hetohet në gjendje të lirë. Ata janë marrë në pyetje nga policia ushtarake, ku sipas burimeve kanë mohuar përfshirje në këtë ngjarje të paprecedent. Prej mbrëmjes të së premtes, 4 të ndaluarit me gradë ushtarake mbahen në ambientet e paraburgimit policisë së Vlorës për shkak se policia ushtarake nuk ka qeli izolimi, ndërsa të dielën në mëngjes është parashikuar që ata të dalin para gjykatës për marrjen e masës së sigurisë. Prokurori i Vlorës Ardian Ylli i konfirmoi Ora News se materialet janë dorëzuar pranë akuzës nga policia ushtarake, e cila çdo procedurë po e ndjek sipas rregullave të ligjit ushtarak. Palët tregohen të rezervuara në detaje për këtë ngjarje, por burimet thonë se dyshimet kryesore bien mbi 2 përgjegjësit e depos së armatimeve. Ndaj tyre është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës dhe e dëmtimit të pronës ushtarake, ndërkaq 2 të ndaluarit e tjerë në hierarki më të lartë dhe vetë drejtuesi i bazës akuzohen vetëm për shpërdorim detyre. Rreth 29.000 dosje janë në pritje për të gjykuar në gjykatën e lartë. Sipas juristëve, edhe në rast se kjo gjykatë do të plotësohet me anëtarë, do t'i duhet të paktën në 6 vite për të normalizuar këtë gjendje. Drejtësia e vonuar është drejtësi e munguar, por në gjykatën e lartë qytetarëve u duhet minimalisht 6 vjet për të marrë verdiktin përfundimtar për dosjet e tyre. Stoku i dosjeve, i cili vetëm pak ditë më parë kapi shifrën e afro 29.000 çështjeve, në pritje të gjykimit duket se do të dojë një afat afër 1 dekade për të kthyer në normalitet dhe në rast se gjykata plotësohet me anëtar. Avokatët thonë se kjo situatë u ka sjellë shqetësime veçanërisht në çështjet civile. Janë dosje që janë regjistruar në gjykatë lartë për gjykim, janë dhënë këshillimit prej 4 vitesh dosje civile, 2 deri në 3 vite ato penale. Përveç dhomës këshillimit ka dhe një afat tjetër nga 1 deri në 2 vjet për gjykimin në themel të tyre gjykatët të lartë. Është i punë që do hajë disa vite për gjykuar një dosje civile, do shkojë minimalisht 6-7 vite dhe rëndon ekonominë gjyqësore dhe rëndon për qytetarët dhe personat që kanë procese civile dhe penale në gjykatën e lartë. Por një tjetër gjykatë po ecë në gjurmët e gjykatës së lartë për sa i përket stokut të çështjeve në pritje të gjykimit, është gjykata administrative e apelit, e cila është e vetmja në Shqipëri dhe mbledh ankimimet e të gjitha gjykatave në rrethe. Kemi vetëm një gjykatë apeli që është në Tiranë, gjykatë apeli administrativ, për gjithë Republikën e Shqipërisë, edhe ajo ka gati 22-23.000 dosje dhe shumë shpejt ajo do kapi shifrën 25-26.000 dosjeve. Aty zakonisht deri para 2-3 vite prisnim deri në 2 vjet për një datë.
Tash i kemi shkuar ke 3 vite dhe kam frikë edhe në atë gjykatë do shkojmë 4-5 vite për të marrë një datë apeli. Sipas juristëve, një zgjidhje për këtë volum të madh çështjesh duhet të jap vetë gjykata e lartë, e cila duhet të nxjerrë vendime unifikuese në mënyrë që praktika gjyqësore zbatohet nga gjykatat e apeleve dhe të shmangen rekurset në shkallën e 3 të gjyqësorit. Autoriteti i komunikimeve elektronike ka urdhëruar kompanitë që ofrojnë shërbim interneti në Shqipëri të mbyllin 476 websajte që ofrojnë lojra fati online, por numri i lartë i kompanive që operojnë në mbar botën e bën të pamundur mbylljen e aksesit totalisht. Mbyllja e pikave të basteve dhe të kazinove është shoqëruar edhe me verifikimin e faqeve online që ofrojnë këto shërbime kundrejt pagesave. Në total janë evidentuar 476 websajte të cilat aksesohen përmes internetit edhe në Shqipëri. Për këtë, autoriteti mbikëqyrjes së lojrave të fatit ka paraqitur pranë AKEP një listë të plotë duke kërkuar bllokimin. Çdo sipërmarrës, pas marrjes së njoftimit nga AKEP, është i detyruar të veprojë menjëherë për ndërprerjen dhe bllokimin e transmetimit me përmbajtje të palishme, si edhe të njoftojë AKEP-in për mbylljen e aksesit të tyre. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare ka urdhëruar kompanitë e shërbimit të internetit që të bllokojnë menjëherë adresat e kompanive që ofrojnë lojra fati dhe të basteve online. Megjithatë, bllokimi i të gjitha faqeve do të jetë i vështirë, për shkak se numri i kompanive në mbar botën është tepër i lartë, ndërsa aksesi në to mund të realizohet përmes kërkimit në Google. Paralelisht me këtë, në Shqipëri ka nisur edhe verifikimi i subjekteve që organizojnë baste dhe lojra fati. Vetëm në 24 orët e fundit janë evidentuar 2 raste, një në Tiranë dhe një tjetër në Klos të Burrelit. 2 të proceduarit janë të moshës 41 dhe 25 vjeç. Qindra familje mbeten të izoluara në qarkun e Dibrës, ku temperaturat kanë zbritur deri në -12 gradë Celsius, ndërsa gricat që pasuan rreshtet e dëborës vështirësojnë edhe lëvizjen. Ngricat dhe temperaturat e ulta deri në -12 gradë po krijojnë problematika në qarkun e Dibrës, ku qindra familje mbeten të bllokuara. Me dëborën që varion nga 70 cm në qytete e deri në 2 metra në zonat e thella, rrugët e njësive administrative janë të hapura, por ato mes fshatrave mbeten të bllokuara. Rruga e hap me rruga kryesore, rrugat e fshatrave janë hap. Tash kemi ardhur si fshat, jemi mbledhur si fshat, na kemi ardhur deri këtu me hap me kam. 115 familje janë izoluar prej 10 ditësh në Tërnov të madhe dhe të vogël, sikurse në Slov, Lure, Kalat, Dodës. Edhe banorët e fshatrave të Bulqizës duhet të dalin në këmbë në rrugët kryesore për të udhëtuar më tej drejt qytetit për çdo lloj situate. Ne vim nga zona Shupenc, fshatrat Zogja, Shtusha, Gjuras, Mazhric, Topajan. Vetëm komsorët lëvizin në raste të një smundje apo diçka tjetër. Në Kukës trashësia të Borës në shumë zona i kalon 1 metër. Të bllokuara janë Arën, Zapot, Kaliz dhe disa fshatra në Malzi, Bicaj e Pushtric. Në Tropoj të gjitha rrugët janë të kalueshme me zinxhir, ndërsa kërkohet kujdes për shkak të rrezikut të orteqeve nga trashësia të Borës që arrin deri në 1 metër. Të gjitha komunikojnë me qytetin, fshatrat e tilla si lartësia mbi nivelin e detit shkon mbi 700 metra, lartësia e Borës është mbi 1 metër. Shala, Shoshi në malsinë e Dukagjinit janë të bllokuara në Shkodër, ndërsa në qytet problem janë gricat në rrugë. Në qarqet e Dibrës dhe Elbasanit problem është mungesa e energjisë, ku mijëra familje nuk furnizohen prej 3 ditësh për shkak të dëmtimit të linjave shpërndarëse. Rrugët kombëtare ndërkohë janë të hapura, por në disa akse kërkohet lëvizja me zinxhir. Pavarësisht të ftohtit me ngrica e dëborë gjatë ditëve të fundit, në vend nuk ka patur asnjë aks kombëtar të paqarkullueshëm, madje edhe në një prej segmenteve të mbetura problematike, si Qaftan, Lin, Pogradec, Qafploç, automjetet kalojnë pa probleme. Edhe pse prej disa ditëve në Shqipëri ka pasur intensitet të lartë të rreshjeve të borës, aksi Qaftan, Lin, Pogradec, Qafploç ka qenë gjithnjë i hapur dhe nuk ka pasur probleme me qarkullimin. Ndërhyrja e kompanive të mirëmbajtjes të cilat kanë pastruar këtë segment dhe kanë hedhur krip ka bërë që të gjithë drejtuesit e mjeteve të lëvizin pa shqetësime. Qarkullimi në këtë aks është i lartë për shkak të pikave doganore, por edhe si destinacion turistik. Autoriteti rrugor i Shqipërisë bën të ditur se janë marrë masat për të mos lejuar bllokimin e asnjë aksi kombëtar. Një tjetër mas që është marrë është edhe informimi në kohë reale për gjendjen e akseve rrugore në vend. Aktualisht në rajonin jugor dhe verior qarkullimi bëhet pa zinxhir,
Në akset e qarku Dibër po punohet për hedhjen e kripës. Kalimi bëhet me zinxhir ose pjesërisht me zinxhir në segmentet ku ben Vasia, Peshkopi, Qafdraj, Ura e Cerecenis të Blev, Qafbualli Kras dhe Burrel Komsi. Po ashtu edhe në rajonin qendror qarkullimi bëhet me zinxhir në segmentet rrugore si Qafshllak, Lunix të Blev, Kruj, Sari Salltik, Traui Dajti, Teleferik, Antenat, Vilat Qeveritare e tjerë. Të ndalemi shikues nderuar tek një lajm i fundit, 2 këmësore janë përplasur për vdekje nga një drejtues automjeti që nga dhënat deri tani është një 22 vjeçar. Do të kemi një komunikim të drejt për drejt nga Durrësi me kolegun Leonida Musaj. Leonida, cilat janë detajet e kësaj ngjarje të dimshme? Përshëndetje, sikur se përmendët edhe juve pak më parë, pra një aksident me pasojvdekjen e 2 personave ka ndodhur pak minuta më parë në qytetin bregdetar të Durrësit. Ngjarja rëndë është regjistruar vetëm 30 minuta më parë pikërisht në rrugën e njohur si rruga e Isknetës, rrugë e cila është një ndër rrugët më të rrezikshme të qytetit bregdetar të Durrësit, ku vetëm në arkun e pak viteve nga ndërtimi i saj ose nga rikonstruktimi i kësaj rruge ka ndodhur të paktën 20 deri në 25 aksidente me pasojvdekje, përveç aksidenteve që kanë ndodhur me pasojplagosje. Ta bëhet fjalë për 2 persona të vdekur, të cilat në fakt janë përkasur nga një automjet BMW me targa 835 BD, i cili drejtohej nga një djalë 23 vjeçar nga qyteti bregdetar i Durrësit. Viktimat janë identifikuar me si Bukurie Çufaj e Sabrie Çufaj, pra 2 gratë të njëjtës familje, bëhet fjalë për Bukurie Çufaj dhe nusën e djalit të saj Sabrie Çufaj, të cilat sapo kishin vdikur nga urbani i linjës Durrës Plepa, pra nga unaza e re e Durrësit, sapo kanë vdikur pikërisht në këtë rrugë nga ky urban, janë marrë përpara nga automjeti që drejtohej nga 23 vjeçari që drejtonte një BMW me targa 835 BD. Ato kanë gjetur vdekjen e menjëhershme pasi edhe 23 vjeçari, siç mësohet nga burimet e policisë, ka qenë me shpejtësi më të madhe se normat që lejohen pikërisht në këtë rrugë, e cila është konsideruar në vitet e fundit si rruga e vdekjes, për vetë faktin se ka ndodhur me 10 aksidente me pasoja të rënda. Dhe siç e përmenda edhe pak më parë, ndër rrugët më të rrezikshme të qytetit bregdetar të Durrësit, bëhet fjalë vetëm në arkun e 8 viteve të fundit regjistrohen të paktën 23-24 viktima me pasojvdekje, pa marrë parasysh aksidentet e tjera të cilat janë me plagosje të rënda apo me plagosje të lehta. Është një rrugë që është në një zonë të banuar, një rrugë e cila është e drejtë dhe pa gropa ka bën që drejtuesit e automjeteve të nxitojnë dhe të shkelin gazin më shumë se sa duhet, dhe përpasoj aksidentet ka qenë të një pasnjëshëm vit pas viti, mos them edhe muaj pas muaj, duke kaluar në shifra vërtet frikshme, pa 23-24 aksidente me pasoja të rënda, me pasoja vdekje. E qartë, falenderoj për këtë lidhje. Detajet që vinë nga qyteti bregdetar i Durrësit dhe pa përmendur edhe faktin që drejtuesi i automjetit pa 20 vjeçari që drejtonte BMW me targa 835 BD është arrestuar nga policia çmë pa merret në pyetje. Grupi hetimor dhe ekspertët e aksidenteve aktualisht ndodhen pikërisht në vendin e ngjarjes, ndërkohë që autoambulancë ka transportuar drejt morgut të spitalit bregdetar të Durrësit të 2 viktimat të së njëjtës familje, siç e përmenda edhe pak më parë, Bukurie Çufaj e Sabrie Çufaj, vjerë e nuse, pra Bukurie Çufaj është pikërisht vjera e Sabries, nusja e djalit, pra të dyja kanë gjetur vdekjen e menjëhershme pasi ato përkasur në mënyrë mjaft fortë nga automjeti që lëvizte me shpejtësi mbi normat e lejuara në këtë rrugë. E qartë, falenderoj Leonida për raportimet e detajeve më të fundit, padyshim një ngjarje dhimbshme, një apel edhe për qytetarët që të tregohen sa më të kujdesshëm në drejtimin e automjeteve për të evituar episode të tilla të pakëndshme. Mirë, ecim më tej me edicionin informativ. Ish drejtori i Galerisë së Arteve Ruben Shima akuzon ministren e Kulturës Mirela Kombaro për dhënien në fund të traditës së çmimeve Onufri. Çmimi Onufri ndër vite është fituar nga artistë të cilët debutojnë fuqishëm në arenën ndërkombëtare si Gazment Leka, Silvana Gosti, Alketa Rama e të tjerë.
Por nga viti 2018, evenimenti i rëndësishëm është mbyllur pa dhënë argumente të qarta. Ish-drejtori i Galerisë Kombëtare të Arteve Rubens Shima shprehet i indinjuar për ndërprerjen e traditës 20 vjeçare. Galeria Kombëtare e Arteve nuk ka asnjë lloj tagri apo të drejta për të mbyllur aktivitetin onufri, pasi ky është aktivitet i Ministrisë Kulturës. Në aspektin ligjor është shumë i formatuar, ka një statut, ka një rregullore. Një tjetër shkelje Shima shikon dhe te ndryshimi i emrit të Galerisë Kombëtare të Arteve, tani më të titulluar Muzeu i Arteve të Bukura. Nga njëra anë Ministria e Kulturës e ka shpallur me ligj parlamenti para disa muajsh Muze Kombëtar të Arteve të Bukura, ndërkohë që Galeria Kombëtare e Arteve sillet sikur të jetë Muzei i Artit Bashkëkohor. O është njëra, o është tjetra. Për çmimin onufri prej titullarëve të ministrisë nuk ka ende një argument. Duke u krijuar artistëve shqiptar, shpresën se Ministria e Re e Kulturës do të ndryshojë qëndrim.